Banorët e disa pallateve të dëmtuara nga tërmeti I 26 nëntor të vitit të kaluar kanë kthyer mbrapsh punonjësit e firmave të ndërtimit që janë paraqitur për të kryer riparimet. Sipas tyre, dëmtimet kryesore janë në kolona, të cilat po stukohen në llaç, ndërkohë që janë të kaputura. Përfaqësuese e banorëve Luleta Muedini, njëkohësisht edhe këshilltare e Partisë Socialiste në Këshillin Bashkiak Durrës, pretendon se dëmtimet janë strukturore. Me dijen time, si qytetare që unë këtu banoj një pallat më poshtë dhe ta them tani që jam dhe si këshilltare, e dija që ky pallat ishte DS4. I shkruaj urbanistikës dhe e pyes, çfarë DS-je është ky? Nuk më kthye përgjigje dhe më thanë që DS4-a do të nderohen. I them firmës, zotri, ky pallat ka probleme të mëdha. Ky ka probleme në kolona, ky ka probleme në struktura, ky ka shumë probleme. A keni një projekt ju për këtë pallat që keni filluar punimet, se ne jemi banorë këtu? Ai më tha, jo, ne nuk kemi. Po si ke filluar punimet ti? Kemi filluar punimet se kemi urdhër nga firma. Banorët nuk e dinë që sot këtu ka filluar punimi dhe ke dhe një pallat tjetër më poshtë me 15 kolona të thyera, kanë filluar stukimet me shkum, me një sprucë oboj dhe kanë mbaruar pallatin. Por ne po ju sillim vdekjen qytetarëve. Jemi ne pushtetarët, janë pushtetarët ata që po e bëjnë këtë. Ti po bën rikonstruksione. Ky pallat do të marrë një certifikim? Se banorët duhet të rriten. Duhet të rriten, ka një projekt dhe do të certifikohet pallati. Këto nuk do të certifikohen. Këto janë një mashtrim për të futur banorët brenda. Hyni rrini aty dhe kur të virat aty sot, nesër, pas 5 vjetësh, 10 vjetësh, ti quhesh I pa banushëm, I pa stre dhe ja pa shpi. Përgjegjësi nuk mban asnjë, ndërsa shtëpitë kemi bërë me djersë, shprehen banorët. Edhe ata zotrinë thanë që ne nuk I rregullojmë. Pse se s'kemi fonde. Edhe unë I kam pezulluar, po fondet I kanë marrë ata, se mos I kishin marrë fonde nuk fillon një riparimet. Përgjegjësi nuk mban njëri. O pe kam gabim. Ai thot nesër tha, të biri pallati mos më mban njëri përgjegjësin. Kush do ma mbaj mua përgjegjësin? I gjithë ai pallati që është nën kaç atje, ikën. Është gjunaf, ne kemi me djersë. Edhe pse banorët kanë të rrequr parat për dëmet e shkaktuara, pasi janë klasifikuar fillimisht me shkallën e dëmit TS2, ata nuk janë dakord me këto veprime nga ana e firmës së ndërtimit. Sipas ligjit, punimet e brendshme banorët duhet I kryejnë vetë, ndërsa dëmtimet në fasadë, shkalla apo ashensor duhet I realizojë bashkia. Banorët e dy pallateve kërkojnë që autoriteti vendor të paraqisë studimin mbi shkallën e dëmtimit dhe bashkangjitur edhe projektet. Banorët nuk kanë pranuar që punimet I kryej firma që ka ndërtuar këto pallate pa u bindur mbi vërtetësinë e shkallës së dëmit, që sipas tyre nuk është e shkallës DS2. Për këtë arsye, ata kërkojnë një akt të ri ekspertimi. Kam kërkuar një kontroll kolonash që në fillim nuk na është bërë. Më kanë thënë shko vetë privatisht te Instituti I Ndërtimit Tiranë. Do të kapësh një mik atje që të çosh letrat vetë. Se ne I çojmë letrat, I mbajnë sirtarë na kanë thënë. Ne kërkojmë edhe të jetë DS4, DS5, me u prish ne si banorë jemi dakord. Vetëm na japin një zgjidhje që pallati sigurojnë. Pallati tjet, o I banushëm, o I pabanushëm. Me firma tani ka bën një lloj premetimi kolonash. Sa kam pyet edhe inxhinierët e tjerë, ato kolona nuk riparohen ashtu. Tani ne presim në bashkia, kemi pezullu si banor punimet, kemi hequr firmën, desa të vi Instituti I Ndërtimit Tiranës që të bëj kontrollin e kolonave, ja, nxjerri. Ai është për DS4 si pallat. Ne si banor vetëm këtë kërkojmë, dali DS4, të vej ku duhet kontroli I pallatit. Ky është për të rregulluar kolonat, bën kolonat. Në qoftë se s'është për të bërë janë kolonat në rregull, të bëhen muret. Po jo që si erdhën tani ata do bënin muret. Do bënin muret pa par kolonat. Duhet të shikosh edhe kolonat. Sa ata thanë do të mbyllin muret tan punëtorët do ikim ne dha. Kshu na kanë thënë. Si mund të mbyllish muret ti pa par kolonat aty që janë terracop? Ne duam që është jetë më e mira. Duhet një që të marrë njëri përgjegjësi të shikojë çfarë po bëhet. Ne s'po shikojmë vetëm punëtor, po shikojmë këtu. Nuk po shikojmë persona të tjerë, paktën që të thonë që ora vëlla këtu do bëhet diçka ose të vinë me një shkresë, të vihet këtu ja një dokument, një diçka, që ky pallat duhet të bëhet. Hajde na ardhi kohë. Me një farë përgjegjësie. Kush e mban përgjegjësinë këtu se un kam shumë ditë që po ri këtu edhe nuk po shikoj asnjë person këtu të bashkisë. Mund të vinë edhe të vinë 2 minuta, pa punëtorët, mos isha unë tani do të mbyllin muret. Si ka mundësi të mbyllin muret punëtorët, kur kjo është në këtë gjendje? Ndërkohë, banorët mbeten në pritje të një zgjidhjeje nga bashkia e qytetit bregdetar.